Kryeministri teknik Oliver Spasovski pret që në takimin e liderave i caktuar për më 12 majtë të presidenti Stevo Pendarovski të bisedohet për masat dhe vendimet që janë dërmarë për të parandaluar krize ekonomike dhe shëndetsore në vend. A i pret që në takim të të i kalohen interesat personale dhe partijake. Qëllimi kryesor si që shpres Spasovski është shteti dhe qytetarët dhe asgjët tjetër nuk është më e rëndësishme se kjo. Vlerësoj se do të ketë përgjëtësi të mjaftueshme mes lidereve të partive politike, të cilët do të marim pjesë në atë të takim, do të bisedojmë dhe unë urojtë të miratojmë vendim më të mirë të mundshëm për të armën në këti shteti dhe të armën i qytetarëve. Vlerësoj se vendimi i tilë duhet të silat për shak se para gjithësh në nevojitën për institucione funksionale, që se do të mund të menazhën me shdo sfit të arshme që janë para paranesh dhe kjo duhet të jetë u dhërofyës për të gjithë ne. Për mbajtjen e zgjedhjeve në gjendje të jashtëzakonshme më mirë është të respektohen rekomandimet e Komisionit të Venecias, ka deklaruar deputeti i VMRO të PMNES Antonio Milošovski, sipas tij datën e votimit duhet të caktojë Komisioni Shtetror Zgjedhor, ekspertët shëndetësor dhe partitë politike në takimin e radhës të presidenti Pendarovski, duke u nisur nga rekomandimet e Komisionit të Venecias. Milošovski thotë se zgjedhjet duhet të mbahen 60 ditë pas përfundimit të gjendjes së jashtëzakonshme treba da se vlerësoj se nëse përgjigjemi si parti politike do të kemi mendime dhe interpretime të ndryshme, prandaj sipas meje, për mbajtjen e zgjedhjeve në gjendje të jashtëzakonshme, më së miri është të respektohen rekomandimet të Komisionit të Venedikut. Komisioni i Venedigut si trup profesionist të këshillit të Evropës dhe organ që merret edhe me problematikën e zgjedhjeve, që ato të jenë ferdë demokratike, vlerëson se më së paku 60 ditë nevojiten pas përfundimit të gjendjes së jashtëzakonshme. Ajo është ashtu për të organizuar gjithet normale, ferdhë të mira. Takimi i liderave të partive më të mëdha politike në vend është caktuar për më 12 maj dhe do të mbahet në vilën presidenciale në Vodno.